në trupat e tyre janë gjurmët e përjetshme, janë kryqet që nuk fshihen nga lëkura e grisur e tyre, dhe dhimbja në shpirt dhe në mendje që nuk shërohet dot. Nevoj për trajtim ka dhe këtër familja, kanë nevoj dhe burat, sepse nuk është lejtë ta mendosh se s'ke mund t'i dalish në ndihmë personit që në vërtet ka qëndash të ndihmojsh. Por, mos harojmë se dhona është kryer në prezencën e tyre, dhe ata kanë qenë të detyruar të lidhur, unë kam edhe dëshmi foto, ku shifën të lidhur, dhe në tytën e armës kanë qenë të detyruar të shofin aktin e dhunimit të bijës, nusës, motrës, ose nanës e tyre. Dhe kjo është një traumë tjetër, pra, për popullin tonë.